Për shëndetje në zënës, mësimi për ditë në sotme në lëndën e matematikës e klasës e 8, kemi temën hapja e trupave geometrik. Pra në sot, do të marim dhe do të hapim trupat 3D në figura plane. Pra i bie që nga 3D në do t'i hapim ato në figura 2D dy përmasore. Atere, qëfar është hapja e trupit geometrik? është një figur plane. Atere, në, në tabel, mësuesja ka ndërtuar modelin e hapjes së një kubi. Pra, ju e dini shumë mirë që kubi është 3D, ka 3 për masa dhe hapja e ti në këtë rast është një figur plane. Ja ku kemi të gjasht të faqet e kubit, 1, 2, 3, 4, 5, dhe 6, dhe kjo është modeli i parë. Mirë po, modeli i parë nuk është i vetëm. Për të bërë hapjen e kubit, kemi dhe dy modelet të tjera, ja modeli i dytë dhe ja dhe modeli i tretë. Të tre këta modele, po t'i marim, pra si kur t'i kishim të vizatuara, pra t'i kishim në një flet të vizatuara këto modelet, do t'i mërnim dhe do t'i palosim dhe po t'i ngjisnim të gjitha ato faqet me njëra tjetër, do t'vinim rej që do t'na formohi një kupë. Atire pa hun burko, kalojmë në një ushtrim ku nga kërkon që të vizatojmë hapjen e piramides. Në tabel në kemi një piramid me bazë katrore, pra shikoni gjatsia dhe gjersia e sa janë të baraparta, dhe pra ndaj themi që ajo është baza katrore, dhe lartësia, në këtë rast i bje që gjatësia e brinjëve ansore të saj është e barabartë me 5 cm, pra gjatësia e brinjës ansore është 5 cm. Në kërkohet që të bëjmë hapjen e kësaj piramide. Ja ku e kemi hapjen e saj, në qëndër kemi një katror, pra ja ku kemi katrorin ku brinja e ti është e barabartë me 4 cm. Dhe nga ana tjetër, pra në të katër ta brinjët e ti, kemi 1, 2, 3, 4 tre këndësha. Këto tre këndësha janë tre këndësha dy brinjishëm dhe brinjët ansore të ti i ka të barabarta me nga 5 cm. Pra 5 cm është kjo brinja edhe kjo tjetra është 5 cm për të, të gjithë të tre këndësha janë të barabart me njëri tjetrin. Pra të gjithë të tre këndësha janë tre këndësha dy brinjishëm ku gjatsia e brinjë ansore është të barabart me 5 cm. Kalojme edhe tek një hapje tjetër, në kërkohet që të hapim Pra të ndërtojmë hapjen e kuboidit. Kuboidit jonë i ka për masat 4, 6 dhe 2, që do të thot 4 cm gjatsia, 6 cm gjersia dhe 2 cm lartësia atëri ju e dini shumë mirë, sepse kemi të edhe më përpara, që kuboidi i ka faqe dy nga dy të barabarta. Do të thotë që kur të bëjmë hapjen e këti kuboidi, ne do të ndërdoti kemi këto drejtë këndësha, sepse faqet e kuboidit të janë, nuk janë gjithë tjetër, vetë se janë drejtë këndësha. Dhe këto drejtë këndësha do të jenë dy nga dy të barabartë. Atëri, ja ku ka filluar mësuesja me hapjen e drejtë a kam dërtuar drejtë këndësht falë, kam ndërtuar dërritë këndë që parë, i cili ka për masat 6 me 4. Pra, po të shikoni, këtë mësuesja po e shënon me një njësh, kjo është baza e kuboitit, baza e kuboitit është një drejtë këndësh, i cili ka për masat 4 me 6, ku 4 është gjatësia dhe 6 gje, është gjersia, ja ku e kemi bazën të cilën dhe këtu mësuesja po e shënon me një njësh. Më pas kam filluar dhe kam ndërtuar faqet ansore, pra kush janë faqet ansore? Ja, një faqe ansore është kjo këtu për balë dhe një faqe tjetër ansore është tjetëra dhe këto të dyja janë faqe ansore. Këto dy faqet janë barabarta me njëra tjetërën dhe këto dy faqet janë pot barabarta me njëra tjetërën. Këto dy faqet i kam për masat 4 me 2 dhe këto dy faqet e tjera i kam për masat 6 me 2. Ja, ku i kam dërtuar mësuesja, pra kam dërtuar këto dy faqet e për balë të këtu, atëre kemi thamë edhe njerë që përmasat e këtyre faqeve janë 4 me 2, pra do të ndërtoj drejt këndësha me përmasa 4 cm dhe 2 cm. Ja ku e kemi, pra këtu kjo ishte 4 cm, ndërsa kjo tjetra është 2 cm brinja tjetër. Dhe kjo drejt këndësh është i barabart me drejt këndëshin tjetër, të cilin mësusja po e shënon, këto të dyja janë të dyja dysh po i shënoj, që do të thotë që janë dy faqet ansore që janë të barabarta me njëra tjetërën. Kaloj në ndërtimin e dy faqeve të tjera, pra ansore, këto faqet edhe këto janë të barabarta me njëra tjetërën, si që thame dhe në fillim, dhe për masat e këtyre drejtë këndqave janë 6 me 2. Ja ku i ka shënuar mësuesja, 6 me 2 janë këto dy drejtë këndqa, të cilën po e shënoj me simbolikën 3. Dhe e fundit është, si tu është kapaku lartë i këti kuboiti, çfarë është ky? Edhe ky është një drejtëkëndësh që është i barabartë me drejtëkëndshin e bazës, që do të thotë që edhe ky ka përmasat 4 me 6. Pra ja ku e ka ndërtuar mësuesja dhe këtë po e shënoj me një simbolik 1. Në total kemi 6 faqe, ja ku i kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, të cilat të përkojnë me faqet e kuboidit ton. Pra edhe njerë, hapja e këti kuboidit ishin drejtë këndësha, 2 nga 2 të barabartë. Atyre ky është mësimi i përditënë sot me të dashur nxënës. Në këto orë më simore, morëm hapjen e trupave gjeometrike. Dhe çfarë ishte hapja e tyre? Ishte thjesht vetëm figura plane. Atyre aty në libr ju keni shumë figura të ndryshme dhe u kërkohet që të bëni, pra ju keni shumë trupa gjeometrik dhe u kërkohet që të bëni hapjen e tyre në plan. Detyrë shtëpie, merrni dy prej tyre dhe bëni hapjen e tyre në plan. Kaq për ditën e sotme, ju oro, një ditë mbar. Miru takofshim, herës tjetër.